Ditëve të fundit u rritë presion indajti. Amerika e Evropa i hipe në qafë krye Ramush Aradina i për takse në vendosur në i serbe e Por shefi i qeveris, deri me tani stoik, në qëndrimin e ti të hënën pranoj se kjo pun nuk është krejt pa negociueshme, Kështu, a u anisi një letër ambasadorve të Quintit dhe ati të bejes në Kosovë ku bëri të ditur kushtet për pezullimin e takses një 100%. Kërkesa themelore e ti është mbajtja një konference ku do të sigurohe njohja e Kosovës nga Serbia dhe atë sa më parë pasi të jenë dhe në disa garanci. Të moska që farë do rivendosit e kofjevi e egzistuas të Kosovës, ose ndare të Kosovës, ose shkëmbimit teritorialet të qfar do natyre, a dhenit e kompetencave ekzekutive të qfar forme për asociacionin e komunave serbe në Kosovë, ose ndo një marveshe tjetër që është në kondështim me kushtetutin e Kosovës. Në dokumentin prej 5 pika është publikuar në rjetin social Facebook, Haradina i thotë se puna e takses bje në uj nëse përmes kësaj konference nuk do të plotsoshin kushtet e paracitura. Mëte i kreu i qeveris kërkon reciprocitet nga Serbia në fushën e trektis për katsisht le vizjene malrave si dhe ndalje në fushat së saj në dëmtimin e shtetit e Kosovës në arenë e ndërkomtare. Haradina i kërkon bëjes garancin e zbatimin dhe funksionalizimin e plotë e marveshes për energjit të arritur në Bruxelles në dërmjet Kosovës dhe Serbis para filimit të konferences. Në letër preket edhe një qështje që ka mërzitur Kosovaret pasi posgjat pafundësisht të hy në fuqi liberalizimi e vizave për qytetarët e Republikës e Kosovës para fillimit të konferences. Haradina i ditve të fundit po kritikot edhe nga prezidenti Hashim Thaci për kokëfortësi dhe se për inate personale po e armitson Kosovën me Ameriken Aleate.